Mi mbrëma da shumë ish, jemi së bashku live me emisionin pa gjurëm këtu në Report TV. Mbrëmin e sotme nuk do ta nis me lajme të mira. Dy kufoma janë gjetur para ditën e dieshme në vendin ton. Njëra në qytetin Elbasanit dhe dyta në qytetin e Durrësit. Kufoma Elbasanit i përket 80 vjeçarit Ibrahim Xhakeri, i cili u deklarua i humbur dhe u trajtua në emisionin ton, është gjetur i mbytur ditën e dieshme në lumin Shkumbim. Nipiti Beqir Xhaferi ka qenë në këtë studio, ka rrëfyer gjithë historinë dhe se xhaxha i tij ishte larguar nga shtëpia në datë 8 shkurt, por për më shumë detaje do ndjekim një material të përgatitur nga departamenti jonë informacionit dhe rikthehemi në studio. Gjenden dy trupat të pajet në Elbasan dhe në Durrës. 79 vjeçari Ibrahim Xhakeri u gjeti pajet në fshatin Morishan të Elbasanit në ujrat e lumit Shkumbin. Zhdukja e tij u denoncua në emisionin pa gjurmë një ditë më parë. 79 vjeçari ishte babai dy vajzave dhe u zhduk në mënyrë të habitshme nga qyteti i Elbasanit. Ai kishte dalë si zakonisht për në markatën e qytetit për të bërë pazar. Sipas pohimeve që bëjnë familjarët, ai dukej shumë i mërzitur dhe së pa të ditë ai ishte takuar me nipin në markatën e Elbasanit. Pas kësaj familjarët bën denoncimin edhe në policinë e Elbasanit. Ditën e zhdukjes ai nuk ka patur asnjë dokument me vete. Grupi hetimor po punon për zbardhjen e plot të ngjarjes, ndërsa nga këqyrja paraprake e kufomës nuk janë konstatuar shenja dhune. Ndërkohë një tjetër kufom e dekompozuar është gjendur ditën e sotme në Currila të Durrësit. Dyshohet se kufoma i përket një ndacaku i cili është rrezuar nga kodra e Currilave dhe ka gjetur vdekjen. Pran kufomës është gjetur një thes me kanaçe. Trupi është gjetur nga kalimtar dhe nga hetimet e para dyshohet të jetë i seksit mashkull dhe mbi të nuk ka shenja dhune. Në këtë moment unë do të lidhem me gazetarin tonë në Elbasan në një lidhje telefonike me Aldo Kozarian, i cili do të m'japi më shumë detaje. Mirëmbrëma Aldo. Po dita mirëmbrëma. Fat, po. Siç e ti anoncove edhe gjatë nisjes së emisionit ditën e dieshme rreth orës 14:30 në afërsi të fshatit Belik, Busrje dhe Sëllumit Shkumbin. Personi humbur, indjeri, tashmë Ibrahim Xhakeri, 79 vjeç, banues në fushëmbret e Elbasanit, është konstatuar një trup në fakt Busrje dhe Sëllumit Shkumbin edhe kanë qenë familjarët ato cilët kanë bërë identifikimin pikërisht në vendin ku është gjetur nga ana e banorëve të kësaj zone, të cilët kanë njoftuar policinë e më pas ka qenë policia ajo, që bazuar tek sketa e transmetuar në Report TV në emisionin pa gjurmë dy ditë më parë, kanë kontaktuar familjarët sepse ka pasur ngjashmëri dhe identifikimi i tij për pikërisht në sadin e lumit Shkumbin. Më thoni. Aldo, nga këqyrja e kufomës në trupin e 80 vjeçarit janë gjetur shenja dhune? Sipas policisë, por dhe nga këqyrja që kanë bërë mjekët ligjor në spitalin Elbasanit, në morgun e këtij spitali, paraprakisht është konstatuar se nuk ka shenjë dhune. Megjithatë, do të jetë grupi hetimor i cili do të jap raportin final në lidhje me konstatimet që mund të ketë bërë. Por nga këqyrja paraprake është konstatuar se nuk ka shenjë dhune. Dhe kjo ka bërë që policia në një farë mënyre të merret pikërisht me raportin që do të dalë në fund të grup nga grupi ekspertë dhe mjeku ligjor, i cili ka kryer dhe autopsinë e të ndjerit 79 vjeçarit Ibrahim Xhakeri. Konkretisht ai u gjet në ujrat e lumit Shkumbin dhe nuk e dim nëse ishte rruga që e çonte në shtëpi, pasi ky i moshuar kishte edhe probleme me shikimin. Në fakt dieta është zona e fushëmbretit ku ndjerit banonte, është buzë rrjetës e lumit Shkumbin dhe nga aty mendohet që ai të ketë 10 filit i kryuar në fakt dhe sigurisht këto kanë qenë dyshimet e para të policisë që kanë çuar policinë drejt të ndërmarrjes së këtij akti fatal për 79 vjeçarin Ibrahim Xhakeri, i cili dyshohej nga ana e policisë se ka rreth 5 javë që të ketë ndruar jetë. Megjithatë do të ketë siç e thashë pak më parë raporti final i mjekëve ligjor, të cilët do të përcaktojnë kohën e vdekjes, por e shkaqet, të cilat kanë sjellë vdekjen e 79 vjeçarit, i cili është gjetur fillimisht nga një djalë peshkatar, i cili ka njoftuar të hapin dhe i ka qenë që ka telefonuar në numrin 129 policisë shtetit, duke sjellë të gjithë policinë. Fillimisht është dyshuar për një trup të gjumtuar, por më pas trupi është nxjerrë në sipërfaqe dhe sigurisht është konkluduar se i ka pasur shenja dekompozimi dhe koha e gjatë të qëndrimit në ujë sigurisht ka bërë që trupi të jetë i dëmtuar në pjesë të ndryshme.
Në 8 shkurt ka humbur çdo kontakti me familjen këy moshuar, është larguar nga shtëpia. Gjithsesi familjarët dyshojnë se mund të ndodhur një aksident dhe më pas trupi i tij është fshehur dhe dyshohet që mund të jetë hedhur në ujrat e shkumbinit, por gjithsesi nuk mund të flasim për para kohe. Unë nuk mund të flas për këtë pjesë, do të jenë organet kompetente, megjithatë ajo çfarë ne përsëritëm gjatë kësaj lidhje është fakti se kemi të bëjmë me gjetjen e këtij personi pavarësisht sa i ka qenë kandruar jetë. Por do t'jetë policia në dëshmi që do të marrë më pas nga anë e familjarëve për të konkluduar nëse kemi të bëjmë me një rast të kandruar jetë për shkaqe natyrore, por për shkak të mbytjes, apo ka gjëra të tjera. Megjithatë, kjo mbetet për të verifikuar nga anë e grupit hetimor, i cili sigurisht në ditën e dim do të dalë në detaje të tjera në lidhje me këtë ngjarje. Të falenderoj Aldo për të gjitha informacionet. Natën e mirë nga Tirana. Unë këtë momente do të lidhe me nipin e ti, me Beqirin, do t'japim ngushëllime në emër të stafit, na vjen shumë keq kur këto histori përfundojnë kështu. Regjia në këtë momente do të heqë dhe pasaportën e ti televizive, e kemi trajtuar këtë histori vetëm për para 2 ditësh në këtë studio, ka që një piti Beqiri i cili ka rëfyër gjithë jetën e Xhaxhait, momenti që kështë humbur kontaktet, ka që në 8 shkurti që ishte larguar nga shtëpia, nuk dhjetë më pasë të qëfar ka ndodhur, e dëgjua dhe në këtë lidhje telefonike që pata me kolegun Aldo nga Elbasani, dha detaje, ende nuk dhjetë shkaku i vdekjes, gjithsesi nuk janë gjetur plag në trupin e kufomos. Nuk e nëse kam gati Beqiri në një lidhje telefonike, po tentojmë të lidhemi, pasi edhe ne si staf duam të japim ngushëllime. Tashmë, ai është përcjellur për në banesën e fundit, 80 vjeç, babai i dy vajzave, i cili u largua nga shtëpia në 8 shkurt. Dihemi të gjithë keq kur këto histori përfundojnë kështu. Mirëmbrëma Beqir. Nuk e kemi gati Beqirin. Unë besoj që mund të lidhemi në një moment të dytë për ja dhënë këto ngushëllime. Dhe tani do të kaloj në qytetin e Durrësit, aty ku më pret dhe kolegu tjetër Leonida Musaj për trupin e pajetë që u gjet në qytetin e Durrësit po ditën e djeshme. Kufoma e dekompozuar është gjetur në zonën e Currilave, ndërkohë që nga dyshimet e para mendohet se ishte ky person është dukur përpara 5 muajsh. Dyshohet se kufoma i përket një endacaku i cili është rrëzuar nga kodrat e Currilave dhe ka gjetur vdekjen. Unë do të lidhem me kolegun Leonida Musaj, ju lutem regjisë bëjmë gati Leonida Musajn, trupi është gjetur nga kalimtarë dhe nga hetimet e para dyshohet të jetë i seksit mashkull, ndërkohë që mbi të nuk janë gjetur shenja dhunet. Ma konfirmoi regjia nëse e kam kolegun nga Durrësi, Leonida Musajn, nuk është gati, do ishim bërë gati të gjitha në kohën e dur, pasi nuk kemi kohë televizive për të humbur. Leonida Musaj është kolegu jon, gazetari në Durrësi, cili do na japi detaje të kësaj kufome që është gjetur, ende e pa identifikuar, kufoma e Elbasanit u identifikua dhe i përkiste 80 vjeçarit të moshuarit që u trajtua në këtë studio vetëm për para 2 ditve. Do t'jap dhe njëherë të dhënat që ne disponojmë deri në këto momente. Kufoma e dekompozuar është gjetur në zonën e Currilave, ndërkohë që nga dyshimet e para mendohet se ai është dukur prej 5 muajsh. Mirëmbrëma Leonida. Mirëmbrëma Leonida. Përshëndetje Odeta. Atëre, ditën e djeshme janë gjetur dy kufoma, një në qytetin e Durrësit dhe një në qytetin e Elbasanit. Më jepni më shumë detaje rreth kësaj kufome që u gjet para ditën e djeshme në qytetin e Durrësit. Në fakt edhe ata sikur të thatë edhe juve pak më parë, ende nuk është bërë identifikimi kufomës që u gjet para ditën e djeshme në qytetin bregdetar të Durrësit dhe konkretisht në zonën e Currilave. Pra është një zonë e cila është në perëndim të qytetit të Durrësit. Është një zonë disi e veçuar, disi e qetë dhe aty është gjetur edhe kufoma para ditëve të djeshme tek disa shkure në breg të detit. Policia e Durrësit, sikur se kemi deklaruar edhe nëpër kronika televizive që kemi raportuar, kanë pritur me një në vendin e ngjarjes dhe ka nisur hetimet paraprake për të nisur edhe identifikimin e kësaj kufome e cila sipas policisë ishte shumë e dekompozuar, çka do të thotë se bëhet fjalë për një kufom që ka dendur ose që ka vdekur 4-5 muaj më parë. Pra policia nga të dhënat paraprake që ka ende nuk e ka bërë identifikimin e kësaj kufome e cila është e seksit të mashkull rreth 60-tave, ndërkohë që në zyrat e policisë dhe të zyrat e informacionit të policisë qarku të Durrësit nuk kanë mbritur ndonjë familjar që të jetë interesuar për të kufom ende të pa identifikuar. Çka do të thotë dhe kjo ngre dyshime edhe për policinë dhe grupin hetimor e cili ka nisur hetimet paraprake që kemi të bëjmë me një ndacak i cili
pretendohet që t'jetë larguar prej kosht në familia ti dhe prej shumë kosht pa nuk ka patur komunikime apo edhe afrimitet në familjarët. Sa kaj që si pas policisë të Durrësit e cila përvaldon me intensitetet e ti me desaj, bëhet e ditur se për gjatë këtyre 24 orëve pavarësisht se lajmi është bërë publik në të gjitha mediat lokale dhe ato qendrore, nuk është interesuar asnjë familjar për këtë kufon pra. Nuk ka pasur shenja dhune, dyshohet se është rrëzuar nga kodrat e Curilave ku ka gjetur dhe vdekjen, të paktën sipas deklaratës së policisë. Pak a shumë në këtë version qendron edhe grupi hetimor pasi nga qyerja e vendit të ngjarjes apo edhe nga qyerja e mjekësisë ligjore të Kufomës, e cila mbriti në morgun e spitalit të Durrësit, nuk ka patur as shenjë dhune ose fizikisht Kufoma ka qenë rregull, pra nuk ka pasur asnjë deformim, asnjë çfarje apo as një kishte të gjithë gjymtyrët në vendin e vet, çka do të thotë na kemi të bëjmë me një ngjarje ndoshta dhe aksidentale, e kuptoj. Pran vendit të ngjarjes ose pran Kufomës, më saktë Odeta, policia gjeti dhe një thesë me rangullinat e vjetra dhe me kanate, çka let kuptohet se kemi të bëjmë me një atak i cili që mund të pasem në gjuhë popullore kazanët e qytetit bregdetar apo edhe lokalet në periferit të qytetit bregdetar të Durrësit për gjetur. Na vjen shumë keq për këtë ngjarje, realisht. Urojmë të identifikohet sa më shpejt kjo kufom. Të falenderoj koleg, natën e mirë nga Tirana. Natën e mirë nga Durrësi. Dhe pas këtyre dy lajmeve jo të mira të dashur miq, dua të ndryshoj pak atmosferën në studion e emisionit Pa Gjurmë, edhe pse është e vështirë që këtu të mbizotëroj hareja dhe gëzimi për shkak të historive që ne trajtojmë në këtë studio. 8 mars sot, festa ndërkombëtare e gruas, një ditë që mbar të respekt, dashuri pafund për ato që na kanë sjellur në jetë, nënat. Ndaj uroj të gjithave nënave gëzuar 8 marsin. Dhe padyshim që në këtë 8 mars, historitë që do trajtojmë i përkasin natyrë historive që kanë lidhje me nënat. Pas pak në studio do të kemi zotrin nga Durrësi i cili do të jetë në kërkim të nënës së tij biologjike. Por fillimisht, dua në këtë moment të jap një telefonat që ne kemi regjistruar. Ishim të detyruar ta regjistronim këtë telefonat pasi personi që kërkon nënën e tij biologjike ndodhet i izoluar. Spiro Kotroçi quhet dhe është afërsisht 28 vjeç. E them afërsisht 28 vjeç pasi do të dëgjoni telefonatën dhe do ta kuptoni pse. E ndjekim këtë telefonat. Jam Spiro Kotroçi, jam nga Gjirokastra. Po? Edhe kam lindur në Greqi, faktikisht, siç më kanë thënë babai, domethënë. Edhe më jam kalën 2 muajsh. Më kalën tek prindrit e babait tim, po? Po? Edhe jam pas një regjistrimi, s'ka më as kartë identiteti, as pasaport, as një gjë e fare. Edhe këtu në Burgs që më kanë futur edhe me shenja gishtrish. Për çfarë i akuzuar? Unë këtu për ashash jam. Sa po bënë që ndodhesh aty? Po këtu po bëj 9 muaj. Aqë kam 9 muaj. 9 muaj e ke marrë dënimin? Po, më dënuan 10, 50. 50? Po. Sa vjeç jeni? Unë 28, 27, 28 vjeç. Nuk e ke njohur kur në nënën tënde? Asë një herë, fare, nuk e kam takuar. Asë nuk e kam parë shumë... Par moshe të kalën të ajo? 2 muajsh. 2 muajsh. Si quhet nëna juaj? Ke të dhënat e nënës? Po, emra një adim, kështu, Sofie Kristo, është në dropu i Gjirokastrës. Edhe ka rinë Greqi në Afin. Po, vëndin fikse nuk e dje, kupton? Sofie Kristo. Po. Sa moshe ka prapësisht nëna juaj? Nëna ime duhet jetë tek 50 e ca, nuk e di. Diçka e tjerë. 50 e ca, po. Jeni munduar të gjeni njerëzit e saj në Gjirokastër? Unë i kam gjetur, po nuk kam mundur të kontaktoj, sepse dhe një që gjeta numrin në ofisë të Shqip, unë zdia greqisht edhe nuk fola dot në të. Ju e kërkoni sot në nëntuaj? E kërkoj se unë jam parasive dokumente, thjesht edhe në qofë se do të më takoj ose të më njoj, thjesht të më thot ku kam lindur e në thot dokumentat ku i kam, se unë kam bërë dhe një djalë, tani e kam djalin 5 vjeç edhe nuk e kam edhe do të djalin e emrin tim.
jeni për baba, po më dëgjo, baba juaj nuk ju ka regjistruar në gjithë këto vite? Jo, jo, unë jam muamërin i gjyshi deri në 2005. Gjyshi nga babai? Po. Po babai juaj? Babai ka qenë i martuar, andaj në Tiranë ka lëvizë, nuk ka qenë me mua, po. E kuptoj. Nuk kam ndërmjet gjyshi, në 2005, e këtej, pastaj kam ndënjur vetëm fare, po, jam rritur vetë. Po tani mua më duhen dokumenta që edhe unë të vendë së gjithë të tjerë, si gjithë shokët e mi, po. Ju e dini ditën, muajin dhe vitin ku keni lindur? Po, unë të thonë të drejtën, unë, se hala më thot i 90-ës, babaj më thot i 91-ësit, gjyshi më ka thënë i 92-ësit, më thot i edhe, edhe sot të vërtetën se sa ishë jam, edhe në qa mua jam. Unë dhe këture, në, këtu në burgë, si që kam thënë unë, ashtu më kanë regjistruar. Me të zona që ti ke dhënë? Po, unë se dija të vërtetën, unë nuk e di fare. Si që më thonë ata, ashtu dhe ka vendosur dhe unë. Njeri më thot në 25 maj, njeri më thot në 5 maj, ko se di fare të vërtetën. A zilinje në time nuk të se sprejdof. Një mesaj që thjesht në qoftë se nuk doj që të më takoj, në base ka dhe familje në vetë, thjesht të më japi një udhëcim për dokumentat e mija, se jam pas një bëj dokument, i s'kam a certifikat asë një gjithë, dhe detyrojmë që asë në punë nuk më merë njëri, dhe detyrojmë që të bëj një punë të pisë që të vikë të brëndarë po. Edhe i lutem shumë që të më ndihmoj vetëm për këto gjëra, nuk dua asnjë gjë më tepër në ajo. E dëgjua të dashur miq, quhet Spiro Kotroçi, afërsisht është 28 vjeç, ka lindur në shtetin grek dhe është braktisur nga nëna që kur ka qenë vetëm 2 muajsh. Ai është rritur nga gjyshi nga ana e babait deri në vitin 2005. Më pas ka nisur të jetojë vetëm ku dhe është martuar dhe është babai i një djali 5 vjeçar. Spiro kërkon nënën e tij, e cila quhet Sofie Kristo, është mbi 50 vjeç, vendlindja Dropulli Gjirokastrës, vend banimi Athin, Greqi. Dhe dha një mesazh për nënën e tij, nëse nuk do të më takoj, i lutet t'i tregoj, t'i japi të dhënat, ditën, muajin, vitin kur ka lindur, të marrë dokumentat, pasi është ende i paregjistruar. E dëgjuat, gjyshi i ka thënë ka lindur në vitin, ke lindur në vitin 1992, hallat i thonë në vitin 1991 dhe ai nuk e di ende të vërtetën çfarë dite, muaj dhe viti ka ardhur në këtë jetë. Nëse kjo zonjë që po japi një herë të dhëna, që quhet Sofie Kristo, që është mbi 50 vjeç, na dëgjon, është lutur të kontaktojë në dy numrat tanë telefoni që ndodhen poshtë ekranit ton, ose të na shkruaj edhe në faqen tonë të Facebookut Pa Gjurmë Report TV, ose edhe në një afërmi sajt, na ndihmoj mbrëmjen e sotme që ne të arrim në gjurmët e Sofie Kristos që është mbi 50 vjeç. Uroj dhe shpresoj që nëna e Spiros të reagojë nga ky transmetim dhe të lidhet me djalin e saj që momentalisht ndodhet i izoluar. Dhe në këto momente do të lidhe me gazetaren Ledina Jakimi, e cila për këtë 8 mars do të prezantoj historinë e një vajze, që është në kërkim të nënës së saj, që ka humbur zhollë kontakti që prej vitit 1995. Mirëmbrëma Ledina. Mirëmbrëma Odeta. Po? Pikë së pari do doja t'ju uroja të gjitha nënat dhe gratë gëzuar festën e 8 marsit, dhe pikërisht në këtë ditë kemi vendosur të trajtojmë historinë e humbjes së një nëne, e cila është në kërkim nga vajza e saj. Historinë e humbjes së Lirie Pjecit, e cila është 54 vjeç, vendlindja Kavaj, vendbanimi Durrës dhe ka humbur gjurmët që në vitin 1995. Nga Korça, Liria pasi mbaron shkollën 8 vjeçare, fillon punë në kooperativ dhe atje njihet me Haki Shalën, i cili ishte shofer dhe në vitin 1980 martohen. Pasi sjellin në jetë 3 fëmijë, Anitën, Sajmirin dhe Manjolën, marrëdhënia e tyre fillon të përkeqësohet dhe kishin sherrë të një pasnjëshme. Asaj kohe, pavarësisht se familja u shtua, Hakiu njihet me një grua tjetër, krijon një marrëdhënie paralele dhe pa e menduar dy herë, ai e sjell të dashurën e tij në shtëpi dhe në atë moment e fillon sherrri dhe Liria me Hakiu ndahen. Në këtë moment e Ledina regjia është duke dhënë pasaportën televizivit, përsërisin dhe njerë të dhënat e saj, moshën në vitin kur ka humbur, shumë e rëndësishme. Lirie Pjeci, mosha 54 vjeç, vendlindja Kavaj, vendbanimi Durrës dhe ka humbur në vitin 1995. Nga Korça. Nga Korça. Drejtimi të cilës nuk dihet, është i paditur. Nuk dihet, i vetmi informacion për Lirien është nga një komshi i prindërve të saj, i cili u ka thënë atyre se kur ka shkuar në Itali, në Milano, ka hyrë në një lokal dhe aty ka par Lirien, pasi i ka thirrë në emër, Liria largohet me shpejtësi. Pra, dyshohet që ajo mund jetojë
në Itali. Dyshohet se mund të jetoj në Itali. Por nuk dihen arsye pse nuk kontakton me familjarët e saj. Nuk dihet asnjë arsye. Të falenderoj Ledina që e prezantove pasaportën televizive të Lirie Pjeçit. Unë në këtë moment do të lidhem në një lidhje telefonike me vajzën e saj Anita Pjeçi, e cila do t'i japi një mesazh. Do ta uroj nënën e saj për 8 marsin, edhe pse nuk ka asnjë lajm, asnjë informacion që për vitit 1995. Mirëmbrëma Anita. Mirëmbrëma. Mbrëmjen e sotme, keni dhe ju një mesaj për nënën tuaj, Lirien. Po, po. E dëgjojmë, kush është mesajë juaj? Po, po, i lutë mami tim të me dëgjoj sonde me. Si në 8 marsit, gëzuar mami, të lutë, mboj gjallë, të shëron anë të asaj njëri, manjola të jesh një, ne o rritëm, por të atish mami, ka zhvite, na ke munguar shumë. Bohe gjallë, për gjyshin dhe për nanën, dhe sa si jenë gjallë ato, ka që i kërkoj mami tim. Anita, unë të premtoj që në ditët në vijim, ju do jeni pjesë e kësaj studio, dhe do trajtoj historinë në nënstuaj, do flasim më gjatë, dhe uroj dhe shpresoj që ajo të jetë gjallë, të jetë shëndoshe mirë. Gëzuar e ti zemër, 8 marsin, pasi dhe ju e një bërnën. Falinderit, pa tjetës. Natën e mirë. Natën e mirë. Dhe në këtë moment e dashumish do t'ja foton e një personi që është gjetur ditën e sotme nga policia e Tiranës. A i quhet Bashkim Hysen Kriku, është 46 vjeç, vendlindja fshati Plan i Madh Bashkia Klos. Regjia në këtë moment e do t'a japi foton e ti, jeni duke e parë. Bashkim Kriku është me të meta mendore dhe bënte jetën e një ndacaku. Sot është gjetur nga policia e Tiranës, nga komisariati numër 6. Dyshohet se familjarët e ti jetojnë në Tiranë. Kush e një këtë person është i lutur të kontaktoj me stafin ton ose të lidhet me policinë, komisariati numër 6 në Tiranë. I përsëris dhe njëherë të dhënat. Quhet Bashkim Hysen Kriku. Aktualisht është 46 vjeç, vendlindja Plan i Madh Bashkia Klos. Dyshohet se familjarët e ti jetojnë në krye qytet. Kush e njef, është i lutur të dashumiq, jeni të lutur, të kontaktoni në dy numra tanë telefoni që ndodhen poshtë ekranit tuaj, ose të na shkruani dhe në faqen tonë të Facebookut Pa Gjurmë Report TV. Dhe tani do të kaloj në rastin e ditës, e prezentova dhe pak më parë një zotëri vjen nga qyteti Durrësit, quhet Surja Basha, në kërkim të nënës së tij biologjike. Nuk është vetëm, është shoqëruar në mbrëmjen e sotme dhe nga bashkëshortja e tij. Por fillimisht ndjekim materialin dhe rikthehemi në studio.
nënës, i cili si pas të gjitha gjasave, mund të quhet hasie. Nëna biologjike, për të cilën në këtë 8 mars, Syriaj ka një mesazh.